reaguar sepse ky erdhi bëri propozimin dhe tha, do heqim case-in. I thash nuk hiqet case-i, nuk hiqet case-i, nuk hiqet case-i. Shihni variantet e tjera, se case-i nuk Jo, hiqet. jo variante të tjera, te pikërisht një variant. Sepse janë, sepse ata kanë hyrë. Ata kanë hyrë, sepse ai ka konflikt me mua. Dhe disa që nxjerrim me zjarr zi, që Ose ka konflikt me mua. Do të thënë të dëshmuar me lojë. Dhe përdori i gjë që të shpëtoj unë. Mua me ata që do dalin në zarf të Që zi. të shpëtoj unë. Dalin në zarf të zi. Jo për të Unë do dal në zarf të zi. Kemi thënë Luzin se interpretoj që do të të shpëtonte vetë, tha na sugjeroi një gjëja Se ti e ke sherrin, unë tani za hiq. Unë ta ndaj. Eugenit i ndodhi natyrshëm ai konflikt me atë kur ishte të bashkë. Ishte lidhje fare me të. Unë Kuptoj, po sipas Eugenit, njëri kishte një propozim që njëri tritej i pastër, Eugeni me ty të zeshit me Mateo, Mateo të dilte dhe ne të tre të rinim në shtëpi nëpërmjet Eugenit. Unë jam e shumë patjetër, patjetër, O, po në çuna, nominime, o, Eugen. nominim. Unë se kam frikën nominimin. Ajo goca, Unë edhe po dola nuk u mbas gjë. Ajo vajza, ajo vajza. Kjo vajzë këtu është kurbani. Kam as muhabet as gjë. Bravo, e Këtë tha. vajzën ti e ke sakrifikuar se 3 ditë që ke qenë ti në akuarium, kjo ka shkëlqyer në shtëpi, sa e mirë ka qenë. Vjen ti, e fut kështu skutave në përcepa dhe bën intrigë. Unë e futa Edhe i skut. ndryshon fjalën. Unë të futa aty në skut. Po, mirë, më Në në fsheta. këtu, në Jo, bisedë okay. e kam nuk kur nuk e kam për skutën, shiko si shmanget. Vazhdo, vazhdo. Jemi në Janë rregull, gjitha kush po shumë. ikën debatit? Jemi në rregull. Jemi në rregull. Loren. Pse nuk rri të sqarohet deri në fund? Vjen një sekond. Pse nuk rri të sqarohet deri në fund? Loren, se fal. O Loren, më fal o zemra, po donim nuk e kisha me qëllim të mbyllet deri ty, po donim të sqaronim këtë gjë, unë, kjo dhe ai. Ai nga që s'përballet do të futi këta, se priste se mos ky do i thoshte ndonjë gjë në favor të atij. Fare, të.